Erdi vet i 20 para dyerve të selisë e Uleksit. Ish e prori ushtrisë qirimtare të Kosovës, Eramis Qeriqi është ftuar nga prokurori i dhomave të specializuara për të deklaruar rreth veprimtarisë të gjatë luftës. Jo dëshmitarit, gjese dyshojnë, si dyshuar. Ish luftetari i njohur me nofkën komandant Luani, thot se ndjehet i lumtur për këtë që po bën. Nuk o keq, se për këtë për UÇK-n është mirë, se na do të shkojmë, do të zbardhëm dhe çështje ku këta dyshojnë se UÇK-ja ka qenë një luftë jo e drejtë, edhe sidomos për mu personalisht, jam shumë i nderuar që shkoj sot edhe dëshmoj për luftën, se duke thonë të vërtetën, e kam thënë edhe një ditë edhe me një televizion, duke thënë të vërtetën ta mbroj edhe luftën e drejtë që ka bërë UÇK-ja. Ish udhëheqësi i batalionit të dytë të brigadës 121 në zonën e Pashtrikut ishte i ftuar për të deklaruar në Hagë, por kjo ju pamundsua për shkak të mungesës së pasaportës. Unë jam ndër ata në atë listën ku kam probleme me Serbinë, domthonë në atë listën që janë të Interpolit. Intervistimi i Qeriqit filloi në orën 9 të mëngjesit dhe ka përfunduar rreth orës 19. Komandant Luani edhe të mërkurën nga ora 10 pritet të paraqitet prapë në zyrat e Uleksit për të vazhduar intervistimin i vetëm para prokurorit, pasi që nuk ka pranuar të ketë avokat.